Cilje është sekreti I jetës? E vërteta është që nuk ka asnjë sekret. Të gjitha gjërat e bukura në jetë I ke aty, ti vetëm duhet I marrësh ato. Kur mos mendoj gjërat që si dëshiron, mendoni gjithmonë gjërat që I dëshironi. Nuk ekziston limit se ku mund të arrish ti, mundësit janë pa fund. Kufiri vetëm për ty është aty ku ti nuk dëshiron të arrish. Ti e ke çelësin e gjitha dyerve që ke para vetës. Ti e udhëhec si jetës tënde, mos lejo që të tjerët të të udhëheqin. Ti ke një ëndër, kuptimi jetës është të jetosh atë ëndër. Për ta jetuar atë ëndër, duhet të kesh besim në vetvete. Një ndër bazat themelore të jetës është pranimi I realitetit. Për të ndryshuar realitetin, së pari duhet ta pranosh atë. Forca vetme që lufton kundër teje je vetëm ti. Përgjigjet e të gjitha pyetjeve të jetës janë në zemrën tënde. Ti je krijesë e mrekullueshme, je krijuar për të krijuar. Krijoj vetes mundësi për të krijuar, për të jetuar dhe për të qenë I lumtur. Jeta është shumë e shkurtër, prandaj jetoj atë.